Me zërin e dridhur dhe i përlotur, Sajmir Tahiri flet hapur pas rikthimit të çështjes. I pyetur nga gazetarët në lidhje me arsyen se pse gjykata e riktheu çështjen në pikën 0, Tahiri me zërin e dridhur u shprej bindur se ai nuk ka asnjë faj. Është pa drejtësi, sipas aksiomës se drejtësia e vonuar nuk është drejtësi. Unë, si ministër i brendshëm, i drejtoja presidentit një shkresë me emrat e zyrtarëve që kishin shkelur ligjin. E bëja publikisht dhe jo në rrogoz, siç e kam bërë në politikë. Nuk kam bërë asnjë kompromis me askënd. Mua më intereson drejtësia, pa diskutim që kam bërë gabime. Ju aja pa dyshim të drejtën atyre që më kanë gjykuar, por ju garantoj që nuk kam bërë asnjë faj. Kur nuk kam bërë faj, me qënë se prokuroria më akuzoi, e kam ndjekur këtë proces me korektësin më të madhe. U shpreh Tahiri.